Complante et force. Tani kush bën komplante më të mëdha, rreth 4 orë apo muzikë kur dëgjoj? Rreth është. Lëre se e pa kapitur. Dashuria pas zëvendësueshme rreth 4 orë. Do të lexoj historinë e Shqipërisë rreth. Është pa kaq. Patjetër. Po, sot më kemi dhënë shumë emocione me miqtë e mi, me Periklion, me Sabianin, me vajzën time dhe me Erion, që është në Sarandë dhe paske munduar shumë që ka ardhur që nga Sarandë. A jo vetëm në Sarandë, po dhe në fund botës e jetë për aty do vije. Që është i veprave. Rrin pak në mes tek Sabiani. Çfarë bën morë bushi këtë misin tuaj kaq unike, kaq veçantë dhe kaq autentike? Është plot misteri i burr. Plot, ha? Ai është një labirint që vetëm mund vetëm e studioj. Ka rrit janë dhjerës fundin. Nuk janë dhjerë do të fundin. Ka dhjerë të asurri asë gjatë, njësi asë gjatë. Njësi e... Pa. A e shë një sëpërim, a e shë gudzim. Pa tjerë. Po du një abë gudzim shumë një. Po gudzim si a i bërë. Po du t'jë dhe ishë kita vëninë, nëse tip... O, i ka gjitha. I ka gjitha. Ma vetit. O, gjitha vëninë. A e ka të qimë që të galata. Predi, një vjërësim për Sabiani. Sabiani është një njeri me intuit, është një gjendje të shikoj pas murin, dhe unë prandaj e vlerësoj.
sepse intuitën ta zhvillon Zoti, nuk ta jep, domethënë nuk është racional sa që është irracional. Domethënë ka një inteligjencë për të parë mbrapa murit. Prandaj unë e vlerësoj dhe e çmoj nga shokët e mi, përveç talentit që ka, që domethënë vendi ku duhet të jetë Sabiani duhet të jetë shumë më lart për talentin që ka në muzikën shqiptare. Një pjesë që vjen nga një mik. E përmendi pak çka ka qenë fillim dhe tha që rrethin katror nuk e zëvendësoj me asnjë gjë. Ed Manushi. Në që kasën e gjërë të së djelës tonë të dashur, ku qëndron për ty, Fred Sako? E pare njërë kjo muzikë që dëgjoj nga brënda emocionoj ka më shumë se nga ekrani, kështu që komplimente e rrinë në një. Falemdej, mamë. Fred Sako është, mos isha asë të keqë kuptojnë, po është pasuri komtarë. Në ka apur sytë juve që në ndishni, po dhe neve që jemi kolekte ti dhe më tri brënda kësaj shpjet madhe që është Top Channel, kështu që realisht në televizion ka bërë një revolucion që do mbajt mend për gjatë, kështu që Fred, jemi të krenarë që të mëndë. Kemi ju pritë aftesën e Manushit për qënë pjesë e rrethit katrorë? Manushi ka një inteligencë dhe një përshtatje shumë të madhe ndaj rrethanave që krijohen. Përpiqet gjithmonë që konfliktet midis të ftuarve ti amortizojë dhe ka një energji pozitive që secilit kërkon t'i nxjerrë në pamë më të mirë. Sako, e përmendi që parë që Elioni është nga ata çuna që është njëri i veprave. Tani, meqense fjalët për ty i ke pak bezdisshme, cila është vepra më e madhe që ju të dy në marrëdhënien tuaj për shumë vite keni? Po shikoj, të flasësh për Fredin, ti po më kërkon që të shpjegoj një enciklopedi me dy faqe, nuk mundesh dot. Domethënë ai është jashtëzakonshëm në shumë fusha, po për vepra neve kemi atë që e din të gjithë që kemi filluar me plan dhe min fuqishëm, një nga veprat më të mëdha që ka bërë Fred Sakoja për gjithë shqiptarët, besoj, dhe s'ka për të përsëritur më për 100 vjet tashmë. Dhe kjo e bën të pa krahasueshme. Fredi, një fjalë për Erionin dhe vlerësimin që keni në lidhje me raportin me ta. Erioni është... Ju jeni dhe kushërin, apo jo? Po. Okay. Erioni është një talent shumë i madh për të bërë këto lokale për t'i arreduar, se unë jam shumë i zoti për këto. Ti e i zoti për t'i shijuar. Po. Dhe Erioni ka një aftësim e ndojim që se ka aftësh në këtë profesion, që me kosto shumë të vogla, nxjerr vepra artistike të pa imagjinueshme. Ky është talenti ti, do me dhenë ai gur të marë i kthe në para. Pra ne mba në afer ti? Do hapësh në e lokal? Jo, ai ka fush në vetë. Po i djetë jetës, more. Po të gacionë. I ka zjedur mish. Pa mi ka hapur një lokal në Sarandë, Gjungël, në Taraz, që është një kryevep. Jam kurios se si ka qënë si baba Fredi, ka qënë një ashpër, ka qënë një but, ka qënë ata që ti e kishe mik dhe... Unë ka ditur të jetë gjithmonë shumë i butë dhe më ka lënë të bëj gjithmonë zgjedhjet e mia. Dhe unë për këtë kam dashur dhe kam adhuruar gjithmonë. E kam pas shok pikë së parë dhe më pas baba, gjë që mendoj që për një prind është e vështirë që të jetë shok dhe më pas baba. Ai e di që ka veti shumë të mrekullueshme që unë ja çmoj dhe e di që unë jam krenare për ty dhe shpresoj që dhe ti një ditë të jesh krenare për mua. Fredi, tu përkëvel egoja. Atë do ndaj me ty një sekret. Kur ti po dëgjoj audio mesazhin që ne kishim përgatitur për ty me bashkëshortë, me djalin, ajo po lutonte prapa. Ma të bërë ty të lotoje kaq shumë. Çdo gjë, pjesa babi është njëri që nuk është shumë emocional. Dhe duke e parë që ishte shumë emocional, duke dëgjuar zërin e mamit tim dhe të vllajit, e di mënyrën se si ai do ta priste dhe e di që do emocionoj shumë dhe më emocionoi pafund edhe mua. Ka një diçka tjetër. Sepse Eda realisht është një organizator i jashtëzakonshëm se ka meritën në mbledhjen tonë. Është ajo një falënderim special autore. Dhe i thash Fred, dëgjoj thash se ti ke përveç se goca Fredit ke dhe një emër shumë madh. Ke emrin e shpisë botuese që ne marrim vërtetat. Jam shumë krenare, tha dhe për këtë desha ta duar të.
Fredi duke nga ato natyra të ftohët nga jashtë, por shumë të dashur dhe me një zemër të madhe. Do e kesh të vështirë tatnit na e përmbledhësh dy fjalë për vajzën tënde? Po, në qovë se qunin e kam diamantin, ata e kam floririn tim. Fredi, me qënë se jemi këto, Manushi e di në vina dhe gjithë e rizikosit, onë po nuk hyra pak në familje, me këto qokat e dikurshme, nuk i ke. Ti, thunde e njerë sundet të se gocës që, po kur do nga bëni qik gjysht tani se erdi mosha, e më dojnë finjate, në finjate, apo... Në ato ujra jemi me djali në pasha vazhë. Një mik i vyër është edhe peritiu i cili ka qenë në rrugtimin tënë që në kohën e fakultetit, e sot që ti tashmë je bërë një burr i mençur, edhe më i mençur dhe me thinja. Ka ndryshuar Fredi, para se ishte, domthonë ku ishte student, u fejoa, u martua dhe tashmë nuk ka ndryshuar. Fredi më kujton ato Fredin e parë, i njëjti Fred, domthonë shumë parashikues, shumë mendim të thellë dhe ka qenë udhërrëfys. Do na thuash në një bënd të Fredit, por ka qenë edhe tani në jetë. Unë me knajsi u bëra... Ka që dhe qik i redentist në të ko. Me knajsi u bëra pjesë e kësaj surprizë, se kjo na surprizon neve qdo ditë me ato që parashikime. Ore, në nëzina i sekret ashti në kohë në fakultet, që bënë në fakultet kjo? Jo, se këtë të kasë, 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 edhe një vlerësim për Periklion dhe për misin tuaj shumë vjeçare. Me Periklion kemi diferencë moshe që ta kuptoj njerëzit se unë kam shkuar në fakultet 7-8 vjetë me vonesë dhe ne kemi 7-8 vjetë, po që ditë në parë neve në gjitë në bashkë dhe është një qudje madhe se unë me Tiransit kam shumë miqësira. Po thuaj se miqët e mi më të afërt i kam Tiransë, duke përfshirë nga ish presidenti Bamir Topi, Periklion kam edhe disa shok të tjerë që i kam shumë të afërt dhe i çmoj shumë Tiransit. Perikliu është gjithmonë një djalë i qeshur, është një administrator i shkëlqyer, ka mbaruar dy fakultete dhe atë të inxhinierisë dhe ekonomikun, i ka mbaruar jashtë, ka punuar në punra të rëndësishme në administratën e pushtetit lokal, dhe unë e çmoj shumë dhe ai ka një karakteristikë. Perikliu mund të mos e shikoj ndonjëherë 2-3 muaj, ama po të kem një hall atë e kam gjithmonë mbrapa. Dhe sa shumë i kam burur miqtë ti sot, Fredi, dhe kjo tregon shumë edhe për atë vetë. Fredi, mund të afrohesh, të takosh të gjithë miqtë. Mund të afrohesh, të takosh miqtë. Ne të falenderojmë shumë. Kemi sjell shumë pak miqtë nga shumë miqtë të tjerë të cilët ti ke. Mund të vish të takosh nga afër. Dhe do të mbyllim posërish me një këngë nga Korça me kitarizmin që do vit shoqëroj. Mund ta nisim nga Manushi, një takim tani. E ja stili të presim këto. E kemi dëgjuar pas here Fredin të bëja këto performancat e veta, po tani do kemi kënaqësinë ta ndjekim të gjithë me një performancë live. Ne marrim të gabelot edhe ulim me Stevin. Mund të afrohemi me të tuaj të tjerë, të ulim në koltuk Fredi. Të japim mikrofonin. E jani Sabiana, e jani. E jani Igla. Mund të ulesh Fredi. E ja e. Fredi Gajrion, ulemi në koltuk. E Stevi. E jani, Edi, Fredi. Mund të ulemi. Gjimnazistja ime me flokët e arta në drasën e zezë shikoj dy sytë e kaltra. Gjimnazistja ime me flokët e arta në drasën e zezë shikoj dy sytë e kaltra. Dhe ju zoqë të vegjel që rini në dritare dhe mua me vashtroni të mjeri. Dhe ju zoqë të vegjel që rini në dritare dhe mua me vashtroni të mjeri. Ja kushtojnë nusë e stime këtë këngë. Se është bjonda dhe me sy boqillë.